Vila Gjigande e Gjirit të Lalzit, e cila prej shumë vitesh është simboli korrupsionit të familjes Berisha, fshej një mister gjigand, aq sa janë dhomat, oxhakët dhe metrat katror, që janë fshehur e deklaruar sipas oreksit të pronarëve që e disponojnë. Vila tani është pjesë e hetimeve pasurore që SPA ka filluar mbi anëtarët e familjes së ish-pushtetit. Për herë të parë në një investigim të Report TV publikohen dokumente dhe procedura që implikojnë si Sali Berishën, atëherë kryeministër, i përkushtuar të firmos leje ndërtimi në favor të firmës që ndërtoi fshatin turistik luksoz në Gjirin e Lalzit, ashtu edhe vajzën e tij Argita Berisha, thurësja kryesore e të gjitha manipulimeve në deklaratat e pasurisë, me qëllim për të fshehur vlerat reale të supergodinës. Të martën, redaksia investigative Report TV publikon faktet dhe dokumentet e reja që hedhin dritë mbi këtë çështje.